mund të ishte mozik në... Që është kjo? Muzik. Jo, jo, muzik e mozik. Muzik është këngëtar. Është një reper. Është një reper. Ja, Toni e di, ka bërë një këngë. Madonna, pi, ka karakter, piraki. Jo, jo, pare. Një detaj jo i bukur, ajo e zbukuron të femër. E më të veçantë. Tani, unë nuk e kuptoj kërë më të regojnë këtë dhe i themë, po kjo i njën kësajt, po kjo është kjo, po kjo së është kjo. Bilës ka pas ratë kërë kam shku me ato të fëtuar, ku është këngëtarë, po e ku është përknonë, po që kjo? Po janë paketa, më të regojnë. Janë një stamp gjithë dhe. Në festival, se stop, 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 e bëj dhe një Dhe gjërë zërën e tonë, e cënë e një fërë. Asi ma bëri mua këtë gjënë, nëre. A i thashë, nëre, mos e merë personare mu, po ja, ja, ja.